Informativ në Report Televizion, Prinz Leka është sulmuar pas ditën e 5 marsit nga ishë bashkëshortja Elia Zaharia dhe baba i saj Gjeq Zaharia. Mësohet se Prinz Leka ka shkuar për të takuar vajzën e cila jeton në oborrin mbretëror me maman e saj, por aty është përballur fillimisht me ofendimet e ishë vjerrit dhe më pas me dhunë fizike ndaj tij. Në nënkërcënimin verbal dhe fizik, Prinz Leka është detyruar të largohet nga oborri mbretëror për të shmangur këtë moment të pakëndshëm që po i ndodhte në sy të vajzës së tij 3 vjeçare. Menjëherë pas kësaj përplasje fizike, Prinz Leka ka shkuar në komisariat ku ka bërë denoncimin dhe ka kërkuar urdhër mbrojtje. Gjithashtu, Prinz Leka është paraqitur dhe në ambientet e spitalit Nën Tereza për të marrë ndihmën mjekësore, shoqëruar dhe me kartën përkatëse. Pritet seanca gjyqësore për të marrë një vendim në lidhje me këtë çështje. Është ky pra edhe zhvillimi i fundit ekskluzivisht në ekranin e Report Televizion. Jeni gjithashtu në ekranin ton, por dhe në shqiptaria.com, pra për këtë informacion të fundit ku Prinz Leka është sulmuar nga ish bashkëshortja e tij dhe ish vjerri dhe ka kërkuar urdhër mbrojtje. Tashmë do të jetë gjykata që do të marrë edhe vendim. Kujtojmë që prej disa kohësh Prinz Leka dhe Elia Zaharia janë divorcuar, çifti pra mbretëror është divorcuar, ndërsa më 5 mars ka ndodhur pikërisht pra edhe kjo ngjarje as pak e hishme për kuptohet për ish çifti mbretëror tashmë pasi prej kohësh janë të divorcuar. Pra, është ky zhvillimi i fundit, do të kemi të tjera detaje edhe më vonë. Report Televizion dhe Shqiptaria.com ka arritur pra të përcjelli këto informacione dhe më pas dhe të tjera detaje së bashku. Mirë, do të shkëputemi shumë pak për një këshill sa biznesi, aq dhe shëndetësore. Mos u largoni nga ekrani ynë, do të rikthehemi më herë.